Kryeparlamentari i Kosovës Glauko Njufsa dhe një delegacion i kryesisë së kuvendit atje vizituan Lezhën këtë të mërkurë. Nga vendvarrimi i heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbe, Konjufca vlerësoi figurën e heroit, ndërsa shtoi se kuvendi i Lezhës është një ndër tre ngjarjet kryesore të historisë së kombit ton. Kuvendi i Lezhës është njëra nga tre ngjarjet më të rëndësishme të kombit ton. Kurse personaliteti dhe figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeut padyshim që është më e rëndësishmja historikisht për kombin shqiptar. Por Kosovën dhe Shqipërinë sipas Konjufcës nuk i lidh vetëm e shkuara, por edhe e tashmja. Lezhë është një vend shumë i dashur edhe turistik për popullin ton, për qytetarët ton, të cilët vinë masivisht për t'i kaluar pushimet e verës dhe gjejnë e hasin këtu një mikpritje e cila i lidhë edhe më shumë. Delegacioni i kuvendit të Kosovës po qëndron në vendin ton prej dy ditësh, ndërsa më herët kanë zhvilluar edhe një vizitë me homologët e tyre shqiptar në kuvendin e Shqipërisë dhe kryetaren Lindita Nikolla.